Përshëndetje. Pra me disa prej ushtrimeve bazike ju mund të mësoni frëngjishten shumë lehtë, edhe pse janë çështje për nivelin fillestar, pra është mënyrë e mirë që të progresoni, pra dhe të arrini sukses, duke mësuar pra kësi gjërash, me këtu fitoni shkatësi të mira dhe pastaj jeni të gatshëm për të kaluar në nivele më të larta. Shikoni, thot Lise dit à quel étage habitent les personnes. L'immeuble a 5 étages. Ndërtesa ka 5 kate. Pra këtu është ndërtesa me 5 kate. L'appartement de Paul et Virginie Leroy est sous l'appartement de Donatien Nurumbi. Mirë, apartamenti i Paulit dhe Virginis pra është nën apartamentin e Donatien Nurumbi. Suzanne Barbier est au premier étage. Pra premier étage kemi këtu. Pra në fillim. Au rez-de-chaussée, pra ka ti përdhes, ky poshtë, il n'y a pas d'appartement, pra nuk ka apartament. Valérie, pra Valérie Dutronc est dans l'appartement au dernier étage. Pra këtu është Valérie Dutronc. Jean et Chantal Tillier habitent au-dessus de l'appartement de Madame Barbier. Pra Jean e Chantal jetojnë sipër apartamentit të zonës Barbier. Pra kjo ishte Suzanne Barbier dhe në kupton që këta në katin këtu, pra më njerë në katin e dytë. Dhe pastaj e vërejni pra se është shumë lehtë me kësi ushtrimesh dhe i përcaktoni personat se ku jetojnë. Ose një prej ushtrimeve tjera, pra të shohim, kemi edhe një ushtrim tjetër. Këtu. Ky ushtrimi pra na tregon. Shikoni. Cette Lise écrivait. Non, regarde. Vous entrez dans un couloir. Ju hini, pra hyra është këtu. Ju hyni në një korridor. Couloir, korridori. Pra shmirë të shënoni, pjesë, couloir, korridori. E përktheni. La première porte à gauche, c'est les toilettes. Pra, dera e parë mojtas, toaleti. Këtu më një me shprut të. À côté des toilettes, il y a une chambre. Ouais, on voit bien qu'il y a une chambre. Pra, këtu është një dhomë, afër toaleteve. Au bout du couloir, pra au bout, në fund. Shikoni, krejt në fund. À gauche, il y a une autre chambre. Pra, au bout du couloir, à gauche, il y a une autre chambre. Pra, është një dhomë tjetër. Këto përshënojmë për shembull chambre 1, këto chambre 2. Mirë, tash thot kështu. Entre les deux chambres, vous avez une salle de bain. Në mes, dy dhomash, ju keni një banjë. Bukur. A ju pëlqen loja? Pra, komentoni poshtë. Në që ose i pëlqejnë ushtrimet e tilla. Nuk e di sa janë interesante për ju, por më të vërtet stërvitjet, pra ju ndihmojnë shumë për të arritur sukses. Mirë, à droite de l'entrée, pra kuptoni fjalin që thët. Në të djathtë të hyrjes, l'entrée hyrja. Pra mësut edhe një fjalë, la sortie, dalja. Çka më ka? La sortie dalja. Pra dalja, l'entrée hyrja. I mbani mend pshan. Vous entrez dans un grand salon. Ju hyni thot në një sallon të madh. Voilà, on est entré dans un grand salon là. C'est vraiment grand. Mirë, au fond du couloir, në fund të korridorit, à droite, djathtas, en face de la deuxième chambre. Pra djathtas, përballë. Pra, këtu e kuptoni tash që en face e ka kuptimin përballë. Edhe mbani mend, përballë. En face, en face, en face. Vous répétez 10 fois. Pra, përsëritni 10 herë derisa ta mbani mend. Kjo vlen të thot për ata që nuk e dinë. Thot, en face de la deuxième chambre, il y a un petit bureau. Pra, këtu kemi një zyrë të vogël. Pra, një zyrë të bukur. Plani shumë i mirë. Pra shikoni çfarë plani. Pra plan shtëpiak. Për ata që duan të bëjnë shtëpi të reja.
pra nuk ka nevojë të paguajnë arkitekt, pra ta bëjnë kështu, një shtëpi mjaft komode. Entre le salon et le bureau, il y a la cuisine. Pra në mes sallonit, pra salloni ishte kë, zyra ishte këtu, këtë është kuzhina. Pra en face de la salle de bain, pra përballë sallës së banjës. Mirë. Pjolla këtë ushtrim të ty shtëpia, dhe nëse doni mi dërgoni në email, pra mos harroni, emaili është kështu, info.siraacademy@gmail.com. Ose mi dërgoni në Viber në këtë numër +383 44 488 160. Mirë. Pra mundi mi dërgu pyetjet dhe të trouver la question exemple. L'appartement est au 3e étage. Appartamenti është në katin e tretë. Où est l'appartement? Pyetja. La chambre est au bout du couloir. Dhoma është në fund të korridorit. Ju mund ta bëni pyetjen, për shembull, où est la chambre? Où est la chambre? Pyetje të lehta. Mirë. Pra kaq ishte, po ndaloj për shkak se bëhet shumë bezdisë dhe monotone lose, nuk dua pra t'ju lodh. Ndoshta edhe keni punë tjera, por angazhoni kohën tuaj që të shikoni gjëra të dobishme, pra dhe mos e hedhni shikimin tuaj në çdo kanal dhe në çdo gjë që ju del përpara, pra në mashtrime në gjëra të kota, largoni ato sepse ju morrin kohën, energjinë dhe padyshim nuk ju sillin të bëni përfitim. Pra nuk ka rëndësi pra të jesh në ngjarje, pra sikur dikush të jesh me aktualitetin, por e rëndësishme është ta njohësh aktualitetin. Kaq për sonte dhe miru dëgjofshim në video mësime tjera bashkërisht. Ju uroj një natë të mirë dhe një fund vikend të ëmbël të gjithëve.